Gjermania vendosi të rrisë alarmin e planit të saj emergjent për gaz në mesin e frikës, se Rusia do të ndërpres furnizimet nëse shtetet perëndimore refuzojnë të paguajnë gazin rus me rubla. Do të krijohet një dhomë krizash në ministri, deklaroi ministri gjerman i ekonomisë Robert Habeck, pasi shtetet e G7-s e refuzuan të binden kësaj kërkese të Moskës. Masa e parë parandaluese ka për qëllim të sigurojë furnizimet me gaz, tha Habeck. Sipas tij, rezervat e gazit aktualisht janë në 25% të kapacitetit. Ministri pranoi se ndalesa e dërgesave nga Rusia do të kishte pasoja serioze, edhe pse tregoi se furnizimet ende nuk janë dalur. Kremlini thot se do të pranoj vetëm pagesa me rubla për furnizimet me gaz në shtetet e bashkimit e Europian, por ne nuk do të pranojmë shkeljen e marveshjeve private për dërgesat e gazit. Gjermania varet shumë nga gazi rus për nevojat e saj energjitike, pasi 55% e furnizimeve të saj dërgoheshin për mes tubacioneve nga Rusia, para se Moska të niste pushtimin e Ukrajinës në 24 shkurt. Kremlini nuk tërhiqet nga pozicioni i ti, por vazhdon të mëshoj ides që vendet e tjera të paguajnë gazin rus me rubla. Në të kundërt, Moska do të ndaloj furnizimin. Ne nuk do të bëjmë bamirësi dhe të tërgojmë gaz falas për Europën përëndimore, ishte deklarata e prerë e zëdhënësit Dimitri Peskov.